Këtu, a mund të aflitësni, për që keni pasur fjallën? Thëmë drejten, kur ka ardhë, zëtë Rikulli, në kryet e bashkimit sindikatët, këtë thonë personalisht kam pasur besim, që si profesor universitar do tjetë një zë unifikus, pasi që edhe është dhe misioni tina, solidaritet, unifikim, bashkimit, gjitha sindikatët, gjitha shëqatët. Po kjo, thëmë drejten, dështoj, dhe kjo dështoj pasi që në i farforme, sikur dishka qaloj, dishka ndërhyni, që asun nuk e kuptoj, asët nuk e kuptoj, që kanë dodhi, pse u ndërhy, pse u stopu, sepse unë isha, de facto edhe jam ende, kryetari këshillit drejtues të bashkimit sindikatat Kosovës, edhe pse fatkesisht që nga dhjetori 2023-ës dhe i sët nuk, edhe pse kemi kërku vazhdimisht, për mes shkresave, une, Ibra është antari kryesis, kemi kërku në vazhdimësi, thirët këshili, thirët kryesia e zgjeruar e bashkimit sindikatat Kosovës, thirët këshili drejtues, nuk e ka patë angazhim. Dhe them drejten, pas taj është fillu, pas këti presjoni, është fillu me përjashtimin e disa federatave njërët një anshme. Qëtë federatë e përjashtuar? Pëthuaj se gjitha federatat, federatën e Drepqës, Federatën e Spakun, Federatën e Shëndetsijës, Federata e Doganave, Federata Kekut, Federata Atëkës, Sindikata private nuk është pjesë e BSBK, sepse ka qenë kërkes dhe vazhdush me imja që tëftohet për arsye se s'ka kuptim bashkimi sindikata pa përfajsusin në sektorit privat. Nuk ka kuptim. Pra në dëshi, unë kam hjek dorë nga këtu para 4 vitesh, sepse kom di diçka jo të kanëshme. Të kanëshme. Dhe të lojt, edhe djetër. To që i po i shpjegon Zoti Gashi. Po, shë që, unë e këto në thamë dhe jam i ndërgjenë për arsysë se më kam bisedu, në thash, unë kam kërkue në vazhdimësi në BSBK dhe negociata me këto që dvije në BSBK, Jusuf Azemi dhe përfajsus të jërë sektorit privat, sepse s'ka kuptim BSBK-ja pa përfajsus të sektorit privat. Detyrimisht, ne Këshillin Ekonomiko-Social du tjetë përfajsusi sektorit privat, sepse kemi të bojmë me ligjin e punës, kemi të bojmë me marveshin kolektive, që marveshin kolektive shumicin e rasëve afekten sektorin privat. Pasta janë është Trepqa, sindikata shërbime publike, sindikata agardianë, të gjitha këto sindikata, tani nuk janë pjesë e bashkimit sindikata të Kosovës. Dhe kune të thëmë të drejten, ku ka qalu, ku ka, ajë duhet të jepë logari para sindikalizmit. Ajë duhet jep logari për para federatave, sepse bashkimi sindikatat Kosovës është një për mekanizam më të shajt që i ka pëntorët. Bashkimi sindikatat Kosovës nuk është tje shtepi vetëm me pëntorëve, po nga e është një kontribus i madhe dhe i qeshtës komtare. Ashtë shtepijet gjithë pëntorëve dhe të mbyllet dera sindikalistave. Kjo ndodhë në 2024 nga zotë. A ta kuptojmë një gjë, për që arsye ka ndodhë përjashtimi, arsyen? Kur ka ndodhë përjashtimi, cila ka qenë shpjegimi që është? Shë që, unë mendoj që duhet në për kitë përgjegje, duhet jenë federatat edhe shëndetsia, edhe këto gjithë federatat për me dhënë qëndrimin e tyre, sepse nuk dëshërojt flasë në emën tyne. Por unë thëmë të drejten thjesht, këto federatat që do më thonë shumica absolute federatave, nëndë federata të cilat janë konë në BSBK, largimi ty në ka qenë thjeshtë sepse kemi kërku për gjeshmeri, kemi kërku veprim, i kemi kërku që të ofrohen të gjitha edhe shoqata fundit e një nik të ofrohet dhe t'i apet dherën BSBK. Në konë një statut BSBK e BSBK i ka? Po gjithësësi i ka. O jo, më falë, inderun, jo sindikatë, BSBK-ja nuk është, BSBK-ja nuk është shtepi e federatave. BSBK-ja është shtepi edhe e punëtorit, antarit sindikatave të honit e lezit. Dhe zgudzën dera BSBK-s. Pra ndaj une, edhe së dëftëj, zotin Hykulli, që të reflektëj, sepse nuk është njëri thjesht, është profesor universitar, të reflektoj dhe në qoftë se këto sindikata kanë vërejtje, shumësia ma masë i pjesa, në qoftë se ai ka pas aqë mundësi dhe ka aqë kapacitet në zhargonin popullor, ta leqit ka tunë, jemi okej, po ka tunë nuk leqiten dhe nuk leqiten nën sindikat, nën federata. A ka një formë që ju mund të ndryshoni situatën
në BSPK? Unë thash edhe herë, nga muaj 10 i 2023-s dhe deri